E dim kush është në detyrë. Është ide e vdekur, pra PDK, LDK, AAK, Nisma? Po, me qenë se hala kur gjë nuk kemi zyrtare, me qenë se hala s'ka diçka që është kryer Është në koma, a? koalicion, unë mendoj që derisa nuk kemi diçka konkrete, mundësit janë. Edhe më tutje. Mbesin mundësit, po, mbesin mundësit. Sa janë reale, të shohim, po, në fakt mundësit. Kur tim vitet 70, faqet e fundit gazetës Rilindja në kanë për kujtime për të vdekunit. Jo vetëm të 70-të, deri sa ka pas gazeta. Deri në 80 e diçka. Po, 89. e kam mbërri unë. Mirë dhe në rregull, po s'është probleme vitet, derisa me thonë diçka. Ne tani po flasim konkretisht, Jo, jo, koalicioni i konkretisht. qëndrueshëm, koalicioni Njeriu sipas te. Nëse s'ka dalë në fotografi në Rilindje s'ka dek. Edhe nëse naturalisht ka dek. Prandaj për neve asnjë ide hala nuk ka dek për shkaqe që hala nuk kemi diçka zyrtare. Por, t'jeni të bindun diçka. Qeveri e opozitës që pretendon mu bashku, mund të ketë vetëm në një kusht. Në në kushtin e sinjalit direkt për shtëpisë bardhë. Në në kushtin e amerikanëve që thojnë, për shembull, ne mujmë me këtë konjunkturë, s'mujmë me këtë konjunkturë, me bashkëpunu tutje. Sepse e tha mentori, ky djali i bukur, i zoti, i mequm, që i punon tuni si digitron, si kompjuter, që u konë në rana më madhe që ka ndodhë në Evropën juglindore, sepse ai Serbia atje ka honë, ka studiu shkenca kompjuterike, një idiot shqiptare ka përkthy që i punon tuni si kompjuter, një lëpush kësi rrugaq, edhe tash problemi është që me rrugaq, ju kanë besu shqiptarët e kanë votu digitronin. Tash digitroni s'po mund mi bë qeveri, po vje O, keq po për ty, tyne, çka po, po ju deri bë? tash folëm apo e bën apo, po për ty tash, cila do të ishte e Ky qëndrueshme? kompjuteri s'po mund mi udhon sipas votës qeverisë shqiptare të Kosovës, qytetarëve të Kosovës dhe ose versioni i opozitës e thash, mund mu bon vetëm me kushtin amerikan, me asnjë kusht tjetër. Sepse propaganda makineria propagandistike e vetvetës i blun, i shpall krejt me Vučićin. Qeveria më e qëndrueshme për ty. Qeveria më e qëndrueshme, unë jam pajtu prej fillimit. VVPDK. VVPDK dhe këtu s'ka asnjë diskutim, por unë jam i bindun që qyka e Albin Kurtit këto kur s'ka me ba. Po VVPDK, ta merr mendja. Ajo njeri në shërbim partisë konjunkturës vet ideologjike. A mund bëhet? A s'ka lidhje me shtetin? O, Halil, a Se mund- Ti shakon shtetar, unë i shbon që ajo. A mund të bëhet? Po mund që kjo është e hap, po Albini se bon kur. Po tani po i Do mirë mund që s'mund s'bëhet. bon. Po, do mund s'mund bon. Okej, Drenor për ty, Parafesh është jemi të gjithë tek edhe ti e njëjta VVPDK. Jo, realisht unë kam qenë për këtë, ishte dëshirore, siç tha dhe kolegja. Por realja është pas 9 shkurtit një qeveri e udhëhequr nga vetëvendosje me sa ma pak deputet të partive tjera. Po ta, në prill jemi, Po, veç do të ta Dënor. përfundoj se s'po maj ligjërata sikur ti me Po, në fye, me prill shave. jemi, Jo, Dënor. Pikërisht ka vakt boll. Uno, Ka vakt. Hala. kohën e botës e keni ju dhe Mela Stamollit. Su bo as konstituimi Matoshi, kur Që vjen që ditë populli jam, mu dhe me lodh, me fjet, ku bota po leviz. O, le ta thotë, le ta thotë mendimin se.